Nuk i kom kuptu këto verzionet e spjegimit. Edhe më kqyrë me u boj tavolinë që ato edhe me thonë merë në vesh tash. Nuk i kom kuptu këto verzionet e spjegimit të asnjonës palë. Po duket që këtu dojnë me vazhdu apet qashtu me bllokad. Se ka njetin e mirë kërkush këtu. Nashta duhet me dale mi prish do rregulla mi qitë në din, si thojnë populli këta njerëz. Çfarë rregulla që shka me dale mi prish? Po duhet për shembull me marr fjalën, në si është rregull mos me marr kurr, me marr fjalën në sy populli, se po dalin për rrejnë, po shkojnë për takuar në shef, se ka njet kërkush për më dalë pe ngërshi. Edhe mas shumë të këta që e kanë përgjithësinë, do të thonë Albin Kurti. Hala qet kushte e kallzon kryeneçësinë gjitha këto. Keni potencial me qëndrimin e AAK-s? AAK-ja ka dhonë verzionet në tëna forma qysh me dalë prej këtij ngërshi. E kom dhonë edhe une, edhe kryetari Haradinaj, edhe gjithë. Do me thonë jemi të vetmit që kemi këqyr, jo, s'kemi këqyr me përfitu në asnjë moment, po veç për me dalë prej kësaj situate. Duhet të ketë ndërhyrje nga presidenti. Tash kjo është, s'kem brenda presidenta as kur gjon. Do me thonë tash kjo në kurriz të Kosovës, le të shet men kush don.